Jemi në Metro Play. Metrofest edicioni 4. Keni punuar më parë me një vepër në gjunar breshe? Jo, ishte hera ime e parë që merresha me një vepër arbresh. Shumë e çuditshme do thoja në fillim si eksperiencë. Normalisht besoj duhet ta kenë thënë edhe të tjerët që kemi patur goxha probleme me tekstin. Me fjalët më sakt, për shembull le të marrim fjalën moj. Fjala moj në arbëresh nuk kishte kuptimin moj, po kishte kuptimin por. Dhe kjo ne na ngatronte pafund në nxjerrjen e logjikës së fjalive, në nxjerrjen e kuptimit apo të nxjerrjes ngjarjes që ka ai X paragraf po flas apo ai X personazh që mund të tregojë ndonjë gjë për veten. Pikpyetjet kishte raste, nuk ishin pikpyetje, ishin fjali dëftore dhe kjo normalisht që na ngatronte shumë. Ishte eksperiencë e bukur, shumë e bukur. Mua më pëlqen gjuha shumë, edhe nuk e di, sa herë që ka gjithmonë punë me gjuhën apo me një kulturë tjetër, un jam gjithmonë shumë i hapur. Si ka qenë kjo eksperiencë? Ishte hera parë që njiheshe me këto këngë? Në fakt ka qenë pak e vështirë, sepse në fillim ishte gjuha, ishte theksi, dhe pastaj ishte via melodike. Me janë dukur shumë të vështira, sepse normalisht nuk i kisha dëgjuar ndonjëherë, nuk i kisha hasur ndonjëherë, por pas disa ditë shulumtimi, atëherë ka qenë shumë e thjeshtë. Në fakt, kur i dëgjon ato këngë, ka një ton dhe ka një lloj trishtimi për brenda. Por, duke i dëgjuar dhe duke u futur më shumë në atë botë, të duken të mrekullueshme. Unë për vete jam kënaqur. Ne kemi kënduar me zemër ato këngë dhe shpresoj që te publiku të shfaqem po ashtu. Për më tepër, na ndiqni në rrjetet tona sociale, Facebook, Instagram dhe YouTube.